seanca ku diskutohet dhe më pas do të vendoset masa e sigurisë për mjekët e akuzuar të onkologjikut, të akuzuar për shpërdorim detyre për korrupsion dhe kontraband medikamentesh. Ndërkohë sot u njoftua një vendim ndër të tjera, ndër disa vendime që janë marrë nga Këshilli i Ministrave që ka lidhje me listën e medikamenteve të rimbursueshme, u bën me dije nga vetë Ministri e Shëndetësisë Koçiu, listës i shtohen edhe 50 medikamente të reja. Për të diskutuar të gjitha këto zhvillime që lidhen drejt për së drejti me shëndetësinë, me shëndetin e të gjithëve ne, unë kam tëftuar në studio zotin Ilir Ali Mehmeti, drejtues i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Mirëseerdhët, kënaqësi. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Së pari, do të vendoset një masë sigurie ndaj atyre mjekëve. Çështja është a mjafton për të zhbërë një realitet të dhimbshëm dhe të denoncuar jo pak herë për atë repart dhe jo vetëm nga qytetarë të thjeshtë? Jo, patjetër, të shofësh zinxhirin e përgjegjësisë duhet ta shofësh të plot. Zinxhiri i përgjegjësisë, mendimin tim, nuk nis nga halka fundore. Ato duhet kushdo që shkel ligjin, kushdo që thynë rregull me radhë, duhet gjykohet e me radhë si çështot ligji, pra nuk heqim asgjë askujt, por mos presim që zgjidhen problemet nga fundi. Problemet zgjidhen nga fillimi e deri në fund, po duhet ta nisësh qasjen të këtij llojit. Pse? Sepse neve jetojmë në një situatë, cilat i dinim. Nuk vjen asnjë gjë çudi, nëse ndonjë nga dëgjuesit sot e ka dëgjuar për herë të parë që në sistemin shëndetësor harxhojmë para nga xhepi, atëherë ti themi të zgjohet, sepse këtë realitet nuk e jaf. Nga dim në këto? Ne dim që gjithsej buxhetin e shtetit për shëndetësinë kemi 2.78% produktit brendshëm bruto. Niveli më ulët në shkallë Europe. Kosova ka 3.5, Serbia ka 8.8, nuk po i hy vendeve tjera sepse do lojmë risemi. Nga ana tjetër, OBSH-ja vjet në vjesht nxorri raportin dhe tha 60% e parave për shpenzime shëndetësore dalin nga xhepat e qytetarëve. Niveli ky më i lartë në Europë, se pa tjetër, shëndetësia kushton, kujtojmë atë dështimin e shëndetësisë falas që u tha njëherë, shëndetësia kushton, dhe do paguhet o nga shteti o nga qytetari nga të dy bashkë. Dhe në qoftë se shteti paguan shumë pak, qytetari do paguaj shumë më shumë. Dhe bëhet kombinimi. Pra na e thonë të OBSH-ja, pavarësisht që qeveria e kundështon dhe thonë të së është e vërtet. Organizata Botërore e Shëndetësisë është niveli më i lartë shkallë globale për këtë. Nga dilin, për çfarë dilin këto para? Dalin për medikamente, dalin për ekzaminime, dalin për intervente, dalin për shumë nevoja shëndetësore të ndryshme që mund të ketë njeriu në fushën onkologjike apo çdo lloj fushë tjetër. Pra, këto elemente ne i kishim shumë të qartë që në fillim. Dalin pastaj këtë çfarë dinim ne? Dinim se na thonte kontrolli i lartë i shtetit që kemi mungesë mjekësh, na thonte që kemi mungesë shpërndarjesh të shërbime, na thonte që kemi mungesë kimioterapish, ku kimioterapit gjësej 13 hetun ata, po panë që vinin me distancë, me vonesë, 12 deri 34 ditë, kundër përshkrimit të recetës mjekësore, që kishte pajisje mjekësore që nuk funksiononin dhe qindra pacient nuk ishin marrë mjekim me këto pajisje, e me radhë. Që jeta i mjekëve vetë po rezikohej nga rezet e lëshuar nga aparati kopalt, dhe po hetohen, dhe do t'i lëmë këto që t'hetohen. Raport nuk u morë parasysh dhe ne e kemi diskutuar. Kjo, jo, në këtë raport jo nuk është, por unë kam nevojë të kuptojmë një diçka. Ka një shprehje popullore, thot, ujku mjegull do. Kemi parasysh. Tani, kush është detyra një qeverie? Detyra një qeverie është davaris mjegullën dhe të gjej eventualisht qofse ka ujq dhe t'i fusë brënda. Kjo është parim, t'i largohi atë. Tani, nëse do kishte mjaftushëm sala operacioni dhe mjaftushëm kirurg të shpërndarë si që duhet në territor, se këto janë, pasta edhe janë dhe vendëm tjera, a kryohet do të mjegulla, a kryohet do të terreni që të kryohen skema tila? Nëse medikamentet do ishin bler mjaftushëm dhe do ishte përmbyt, ky spital dhe gjitha spitalet, do të trajtojnë gjitha spitalet së fundin onkologjike, a do ishin kryu skema tila abuzimesh, a do ishte minimizuk, pa tjetër. Nëse do kishte mjaftushëm pajisje mjekësore, nëse këto do ishin menaxhu si që duhet, do ishin mirëmbajt si që duhet dhe do ishin shpërndar në teritor si që duhet, a do kryoheshin dot skema tila? Këto pytje duhet bëjnë nivellet e parat për gjëjsisë. Dhe jo të thonë që niveli fundor e ka këtë ndorë, pëse se ja garantojnë, nuk është mjeku që bot tenderat e medikamenteve, nuk është mjeku që meret me mirëmbajtjen e pajisjeve apo që i blen ato, nuk është mjeku që mendon për strukturat ku do t'i vendosim, ato pa tjetër. Ajo do heci, është gjykata që ka marrë përsi për atë dhe parimi im është të thjesht, ligj është i barabartë për gjithë. Por rasti nuk duhet të përgjithsoj... Se parimi në Shqipëri nuk është kështu, se kemi shumë qartë nëse si është Shqipëri. Dhe të flasim me këmbët tokë dhe ku jemi.
Pra gjyqi do vazhdojë dhe do jepet vendimi për katës dhe do merret gjykata. Por rasti nuk duhet të përgjithsohet. Pyetja është. Apo jo? Ja, e nxorrëm rast. Po ky është një epizod për mua. Këto janë epizodet që të bëjnë që të kesh në fokus fenomenin e madh që ndodh tek ne. Dhe pyetja është çfarë u bë për këtë fenomen? Pra në momentin që ndodhi kjo gjë, ka më radh për ilaçe, për kimioterapi, erdhën, ka për të gjithë, janë në çdo qytet. Jo, denoncimet janë të përditshme. Po, pajisjet mjekësore funksionojnë për të gjithë, janë kudo, janë në çdo qytet. Po mjekët u trajnuan, dinë ti përdorin se është kjo është punë tjetër pastaj që pajisin e mund ta blejmë, po s'ke trajnuar njëri. Jo, po patjetër se s'lin njëri i ditur, do formohet dhe do trajnohet. Ku formohet dhe ku trajnohet? Jashtë Shqipërisë, sepse nuk kemi ne prodhuesit e tyre, prej atyre marrim shkencën. U zgjidhën problemet në fushën onkologjike e pastaj në të gjithë fushën shtetësore. Përgjigjja është jo, patjetër. Pra, de facto, neve hedhim pak hi syve opinionit. Kujtoj unë për shembull që sot një vit ne patëm një situatë ngjashme me një personazh të njohur me një problem tjetër, komplet një fushë totalisht tjetër që është bërë më parë në shtet, nuk bëhet më prej vite shtet dhe ofrohet vetëm privat.